Realisht me datën 3 dhe 4 shkurt të vitit 2000 në pjesën veriore të Mitrovicës, ku janë vra 10 shqiptarë civil të pafajshëm, kuadër të saj ka qenë edhe nëna ime, Sebia Abrashi. Atë natë ka qenë një natë e tmerrshme, për arsye se është bërë në prezencën e forcave të KFOR-it dhe të UNMIK-ut, pra realisht afro 6 muaj pas përfundimit të luftës. Ka qenë e organizuar shumë mirë nga ana e strukturave serbe për spastrimin etnik të shqiptarëve. Ka qenë një natë e tmerrshme, realisht vrasjet janë bërë pa dallim gjinie, pa dallim moshe, në mënyrën më barbare, me bomba, me armë të ftofta dhe me gjithçka që kanë mujtë ata, si janë pak edhe pjesën e emocionuar sa i përket kësaj teme kur bisedoj, kur foli, se kam qenë moshë 3, 13 vjeçare në atë kohë, mirë po e kujtoj shumë mirë. Fatkeqësia është se më edhe pas rastit, pas 26 viteve, ende nuk ka drejtësi sa i përket viktimave të asaj nate. Nuk është dënu askush, edhe pse dihet shumë mirë kush ka qenë në krye, si me Oliver Ivanoviqin, Delibashiqi e tjertë, mirë po nga drejtësia edhe vendore edhe ndërkombëtare asgjë nuk është marrë. Ne mendojmë se duhet të bëjmë padi edhe në drejtësinë ndërkombëtare të Strasburgut, për arsye se ka qenë rast i veçantë, ka qenë në prani të forcave të KFOR-it dhe të UNMIK-ut, pikërisht kur ata janë dufë me na siguru neve sigurinë, realisht ne kemi gjetë vdekjen në banesat tona. Kjo është në pika të shkurta të sa muna me bisedu. Jo, u kthyt pas luftës, u kthyt në shtëpi, a keni qenë këtu? Jo, unë gjatë gjithë kohës kam qenë edhe gjatë bombardimeve, kam qenë në banesën time, së bashku me prindët e mi. Mirë po pas luftës na ka ndodhur fatkeqësia dhe vrasja e nanës. Tash ku jetoni? Tash jetojmë pjesën jugore. Realisht kena qenë dëbum, kena ndejt me qira, me realisht nëpër prona. Pronat tona i kena pas në veri të uzurpuara, ndërsa ne kemi banu në pjesën jugore me qira. Hala se kanë kthy pronat e uzurpuara? Shumicës prej neve jo, shumicës prej neve jo, edhe pse ka qenë mënyrë e imponuar, unë në vitin 2008, mos gabofsha, jam detyru me shit banesën në veri, për arsye se unë duke bë zgjidhjen për banimin në pjesën jugore.